Hajde, kafe gjuj. Një, dë, tre. Jo, mere tjetëre. Hajde. Hajde. Hajde, gjuj, një ka një. Hajde, një ka një. Gjuj. Bravo! Bravo, cakë një. Bravo, e qështë? Qështë? Gjuj dhe tjo? Oba, dhe her. Oba, une. Hajde. Bravo, cakë. A morë. Bravo. Hajde. Hajde, morë ma pe. Gjuj. Wow, e kështë për fungi. Shko me rato atje. Hajde, shko për e tjetëre. Goto, goto. Bravo! Tjetërën, ka njo, ka njo, bo. Bravo! Ama njo! Edhe njo? Musi ma pin! Bravo! Ba, me njo, kaka me të të mërë! Ku është të pimo? A tje! Po, a, rrete që të të abijon. Rrete! O, baba! E ku në topi? Po, e Rrezes. A Rrezes ta? E... Qëfa ngjyre ko? Qëfa shenje ko që kje? E... ngjyre. Po, ngjyre ku që? E që kje? E ku në është? Manchesterit. Manchesterit. E që kje? E bardh. Që kje? E ku që? Shenja Manchesterit. Po, dyja. Opa! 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 O, kry... Tse... O! Gjuj, gjuj! O! Gjuj, gjuj! O! O, kami! Shkoj në ato në mërë. Në të jepi kosh. Opa! Në të jepi kosh. Hajde jepi kosh. O! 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 Bravo! O! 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 Gjëgju, shumë gjëgju! O! Bravo! O! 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 Hajde! O! Bravo! Go, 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 go! Gjuj! Hop! Puuu!